në marë së shpalli ato që njët si gjendje madhore për shkak të pandemis. Me pretendimet su fut në të lashe financiare si pasoj e kësaj situate, aeroportin dërkomtara dhe mjashari tërhoqi 5 milion që i kishte si garanci rezerv në Bankën Qendroret Kosovës. Pos kësaj, shteti ja mundsoj firmës menagjuese të shty për vitin tjetër pagesat të tarifës e konsensionit për 2019 dhe 2020. Janë 10 milion që Limaku duhet t'ja paguaj qeverisë për se cilën për këtyre për 12 mujore. Klani siguroj një dokument të nënshkruar nga ishë Ministri Financave, Besnik Bislimi, më të cilën firmës në fjali sigurot kjo gjë, sikur edhe dreta shfrydzimi të rezervës me qëllimin e vetëm për t'i paguar punëtorët gjatë kohës e krizës. Por gjendja është e quaj madhore që shpalët si pasoj e ndonjë një situatet të ngjashme me ato të pandemis, nuk underprej muajin e kaluar, kur rinisën fluturimet ose për diçka të tjith të pakten nuk është njëftuar qeveria ende. Arsyet pëse nuk ndodhi kjo subon të ditur, si do qoftë ka dyshime se gjendja e tjith, po për të zgjatët për të pakten deri në gjasht muaj, pasi atër mund të ndodhë diçka për një mende madhe. Ato e parashenin i 17 kontratës për partneritet publiko-privat. Nëse ndonjë një njarë e forcës madhore do të parashitet dhe vazhdoj për një periullë agregate prej së paku 110 dit, brenda ndonjë periullë prej 24 muajve, që të ketë ndonjërin nga ndikimet të përshkruara në nenin 15.3, atëherë cila do palë do të ketë drejtën e ndërprerjes e kontratës. Se a ka në plan të shfridzoj këtë mundësi dhe të shkëput kontratën, aksionari kryesor në aeroport nuk e konfirmoj, kuru përgjishnë pyetit e klanit, limaku u thirë në konfidencialitetin që e garanton kontrata. Të dhënat e kërkuara nga ju si pas kontratës e partneritetit publiko-privat konsiderohen konfidenciale dhe duke i konsideruar të tila, ne nuk jemi të autorizuar të japim informacion. Burimet të televizionit thanë se Limaku mund të shfrydzoj këto të drejtë, duke o thiru në faktin se qeveria nuk i ofre indim për të të i kaluar krizen, pavarësisa saj që ishte para par në dokumentin e nënshkruar nga ministri bislimi. Për këtë tem, nuk deshën të flasin e Autoritetin Aviacionit Civil dhe Ministrinë Infrastrukturës. Këto dy institucione drejtuan gishtin ka Departamenti për Partneritet Publiko-Privat, i cili funksionon në kuadrë të Ministrisë të Financave, asë nga to nuk pati ndonje përgjigje. Në këto situat, gjithë njësë pasburimeve, mund të ndodhë që Limaku të adërgoj qështjen të gjukatë arbitrajit, kur nëse fiton, mund të marë nga shteti Kosovës miliona euro. Kontrata për partneritet publiko-privat thotë se që fardo mos marveshje që nuk mund të i në mënyrë mitësore brenda 30 ditësh pas pranimit nga njëra palë të kërkesës është kruar prej palës tjetër mund të dërzot nga cila do palë për arbitrim.